Ju falenderoj të gjithëve, veçanërisht drejtorin e zyrës kasimare, zotin Sotelash Panderi. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju falenderoj që gjetët kohë të vini këtu. Për të paraqitur librin misionarët, fillimin e parë, ku të shumtët janë nga ata që ju jeni këtu, sepse e ndjejmë për detyrim që të pasqyrojmë punën jo vetëm profesionale, por me një pasion të jashtëzakonshëm me nxënësit në përvite. Unë dua të falenderoj dy autorët e librit, Istrefin edhe Florin, të cilët kanë bërë një punë vërtet të mrekullueshme, që kanë mbledhur të dhënat, i kanë pasqyruar një punë që hidhet guri i parë për të vazhduar më tutje me të tjerë, sepse ne e dimi që në frontin e madh të arsimit kanë dhënë ndihmesën e tyre qindra në mosbira mësues vetëm në rrethin tonë. Për të folur më gjerë për librin, unë do t'jap fjalën Istrefit që të bëjë një pasqyrim të shkurtër të asaj që është bërë, por dhe të asaj që do të bëhet më mbrapa, sepse është një punë që sapo ka filluar. Është një punë që pasi paraqitet libri i parë, ne jemi të interesuar që të marrim të dhëna për mësues të tjerë, të cilët nuk janë larg, mësues që kanë kontribuar në vite, por kanë pasardhësit e tyre që do të interesohen për të dhënë informacionin përkatës, që kjo punë të bëhet në vazhdimsi, por të bëhet edhe më e mirë. Pasi të shikoni librin e parë, ne jemi të hapur edhe për ndonjë vërejtje, për ndonjë mendim, që puna të bëhet më e mirë se kjo që u bë në fillim. Më falenderoj sigurisht që të bëhet pjesë e kësaj pune, se libri shkruar për ju, dhe gjithçka që pasojë aty jeni ju. Ne bëmë atë që mund të bënim, ne u përpoqim që të marrim të dhënat e nevojshme edhe për të hartuar. Ju kërkoj ndjes që u honua kjo punë, po kishte dy arsye themelore. E para ishte sepse disa u bërë, u përgatitë. U morë të dhëna, u përgatitë. E dyta ishte sepse votimi qenë që ki kushtueshëm dhe ne patëm të vështirë disa e përballuam votimi që e sot. Gjithsesi këto nuk kanë fare rëndësi. Ne mendojmë që mësuesit nuk kanë qenë thjesht rrogtarë, siç kanë qenë agronomë, veterinë, inxhinierë, që kanë bërë një punë të kaq. Më shumë se sa kaq, mësuesit janë misionarë. Kanë qenë dhe janë misionarë, sepse janë ata që kanë mbajtur gjithë ju që jeni këtu dhe të tjerë që janë, kanë mbajtur barën e arsimit në Shqipëri vite më. Sidomos pas vitit 68, kur u bë arsimi terciar i dytërueshëm për masivizuar, mësuesit ishin ata që mbajtën në barën mbi shpatët e të barë, jo të vetë. Ka nga ata prejush që ikën në me vajza të reja, ndejnë vite me radhë në fshat, atje kryon familje, atje lindën dhe rritën fëmijë, dhe pasi arritën një moshë caktuar, ikën qamëve. Domethënë sakrifikuan familjet e tyre, sakrifikuan gradin e tyre, ju lutëm këto telefonat a mund t'i vinin heshti. Dhe pikërisht ky fakt ishte shumë i rëndësishëm që ne ta pasqyrojmë sa të jetë mundur më shumë. Natyrisht secili prej jush meriton një monografi të plotë për aktivitetin e tij, për jetën e tij, për veprën e tij, për mënyrën se si ka
komunikuar dhe se si ka punuar në fshatra që u bën pjesë të tyre, po edhe në qytet. Por një libër si ky nuk mund ta realizojë punë. Aty janë jetë shkrimet tuaja dhe të atyre që janë. Jetë shkrimet tyre ku pasporoj kush është ky person, çfarë është, çfarë ka bërë etj. Unë besoj që ky libër është një lloj, si më thënë, mishërimi i punës suaj, që ju dhe puna juaj të mos meten harres. Ne kemi, si më thënë, kemi shplurosur një plur që vite me radhë nuk ka qenë i. Natyrisht, a kemi bërë më të mirën? Këta nuk mund ta themi. Por për një jam i sigurt që ne i kemi ngritur mësuesve, juve këtu kemi ngritur një monument me letre që nuk vdeskur. Çdo gjë tjetër mund të zhduket, por libri nuk zhduket. E gjithë historia e botës zhdukuar mbi librat që janë botuar. Unë do të dëshiroja që ju, kur të diskutojmë tash, të thoni dhe mendimin tuaj, që ne në vëllimet e ardhshme të këtij libri të mund të korrigjojmë në ndalimin që kemi bërë deri sa kohë. Një gjë do të them që unë dhe Flori kemi punuar me shumë dashuri. Jemi njohur më thellësi me jetën tuaj, me biografinë tuaj, me mënyrën se si ju keni punuar dhe keni realizuar atë mision shumë të madh, që është misioni i universitetit. Si është shkolla dhe mësuesi sot, është kombi 15 vitesh. Nëse shkolla dhe mësuesi janë të dobët, breti do vi do të jetë i dobët, kombi do të ketë asoj të ndar. Por ju e keni kryer shumë mirë këtë mision. Jam i sigurt ta them që misioni juaj është kryer shumë mirë. Ju arritët që të shkollonit dhe të mësonit bretat e tërë nxënësisht, të cilët më pas vazhduan më tej, u bën kuadro, u bën në gjitha llojet e profesioneve. Për këtë nuk kam kurrë dyshim. Do të veçoj këtu ata që kanë mbaruar shkollën e mesit pedagogjike të Elbasanit. Po dhe Kroqës. Shkolla e mesit pedagogjike e Elbasanit ka qenë një universitet që sot për fat keq nuk është më. Ka qenë një shkollë e kompletuar me të gjitha llojet e elementeve që duhet të ketë mësues. Dhe pikërisht kjo kategori mësuesve, ishte që me disa ishte me shkollën e pedagogjike, u bën mësues gjuhë dhe letërsi, u bën mësues matematike, fizikë, u bën drejtor shkollash dhe për një kohë të gjatë ata e përballuan këtë barë të vështirë, as pak të lehtë, që të çojnë më përpara të shkollës. Unë mund të flas shumë për punë sepse ne jemi të këtij zanati, po mendoj që sot është fjala jonë më shumë se sa ajo e juaj. Ne kemi bërë kaq sa kemi bërë. Iniciativa është e jona, kemi patur mbështetje e pakufizuar të Zyrës Arsimore dhe Shëndetorit, i cili na përkrau, na ndihmoi dhe na inkurajoi që ne ta finalizonim këtë punë që po e partimsoj. Mendoam që të lidhemi bashkarisht, sepse libri mund të shpërndahen në forma nga më të ndryshme. Jo thjesht për të shpërndarë librin, po thjesht për të mbyrë mendime, edhe për të jetuar disa emocione me jetën dhe punën tuaj në vit e vit. Ju falenderoj. Kush të dëshirojë mund të thotë disa fjalë? Po, është shumë e vërtetë. Dhe një porosit të tillë i strefit dhe gjithë këshillit të Jehona e Mokës, ku ka dhënë drejtori Agobi në Drilon. Është e vërtetë? Dhe strefi ka vazhduar këtë. Një porosit tjetër i strefi shkruan të atje nga mësuesi Josis Vitra dhe i thotë: drejtuesi në qoftë se është përpara 5 viteve do të flasë fjalë që do të ngjaj vargjeve. Në strefi gjatë gjithë rrugës së tij ka mbetur gjithmonë nxënës i mirë, që nga fillimi deri më sot që vazhdon. I ka zbatuar me përgjegjësi dhe me sinqeritet. Tjetër do thosha 4 llafe që të ngjaj vargjeve. Nëna dhe mësuesit janë misionar të përjetshëm, që rezatojnë vetëm mirësi si burimi i pashtershëm. Ndaj do të shprehim mirënjohje respekt për punën e tyre të palodhur që çdo brez i mirëpret. Do i thosha jo lumë të pena, se që ati ka filluar shkrimi me penë dhe respekte. Një pjesë mirë unë të e njohë, po ka dhe persona që nuk i njohë. Ashtu se s'kështë edhe duket edhe për ju që më njihni dhe shumë që nuk njohë, por unë e kam më të lehtë sepse një pjesë të mirë unë i kam ndërtuar aty tek ato pjesa e profilit dhe kam shumë të qartë kush është veprat tuaja, kush është misioni juaj dhe ndjem edhe i nderuar që kam qenë pjesë e kësaj gjëje që jam përpjekur që të ndërtoj diçka për jush. Fakti ajo është justifikuar totalisht me veprën që kemi bërë edhe
më vjen mirë që mësuesi është konsideruar misionar edhe ndonjëherë edhe nga profesionet më fisnike. Nuk është profesionet e tjera nuk janë fisnike ose nuk janë misionar. Por ajo që është kryefjala ose ajo që është lënda e parë e mësuesit është dija. Dhe këtë ne zotrojmë më mirë se çdo lloj profesioni tjetër, dhe këtë dije që kemi ne u japim të tjerëve dhe për këtë arsye në fakt ndihemi shumë mirë. Tjetër gjë që do thosha, unë kur jam bërë pjesë e ndërtimit të disa profileve tuaja, e kam pasur të thjeshtë sepse puna tuaj, sakrificat tuaj, vuajtjet tuaja, përkushtimit tuaj dhe respekti që ju keni marrë si feedback nga të tjerët, është qenë shumë e thjeshtë për mua që të ndërtoja atë profil, por ashtu sikur që tha dhe i strefi, ne ndjehemi boshkëli se ai profil tuaj nuk është i plotësuar. Dhe për këtë ne ndjehemi ndonjëherë boshkëli, dhe ndjehemi që keq, por duke qenë se duhet të paraqesim vetëm 100 personazhe që kishim aty dhe kemi bërë një përmbledhje të atyre, shpresojmë që në unimet të tjera të kemi një punim pak më të mirë për ju, dhe nuk është se ju përfaqësoni vetëm ato gërma dhe ato rreshta që kemi shkruar për ju. Ju jeni shumë më tepër se sa kaq dhe duhet ta dini që vleni më shumë se sa kaq. Prandaj edhe një herë shumë faleminderit që jeni bërë nuk pjesë e këtij eventi, por që jeni pjesë edhe ekuilibri dhe kontributit që ju keni dhënë për arsimin kudo qoftë. Shumë faleminderit. Se secili thot mali më i lartë, duhet një tjetër që ta vlerësoj. Për këtë përgëzimet më të mëdha dy autorëve i Strefit dhe Florit, bashkë me ekipin ka punuar, për këtë libër i cili do përbëj një gur në themelet e Muzeut të Arsimit në Rreth, i pasuar nga të tjerë. Ne jemi një pjesë, ato që janë pasqyruar janë një pjesë. Historiku i arsimit është shumë i gjerë në Sokrates, që nga 887 dhe sigurisht materialet nuk shterojnë kur. Nga ana ime, përgëzime dy autorëve, ju lutem. Kanë dhënë patriot, kanë dhënë mësues të dalluar, agronom, mjek, oficerë që janë kanë qenë në rangun e generalëve, Këta zonja zotërim, do të nderuar që kanë kontribuar shumë, i kanë mësuar dora e mësuesve. Kanë mësuar një pjesë e që jetojnë, edhe një pjesë këtu, që janë shumë të nderuar. Një nga ata janë të gjysmë të jetë se kam, ose se kam kaluar mësues, modë. Unë falenderoj shumë, zotë në Stref, njeri intelektual, e kam njohur i Strefin që kur ishte mësues, drejtor, shef, pasi unë kam qenë drejtues shkolle, një shkollë liçare. Fundisht, e falenderoj shumë për punën e palodhur me grupin e tij. Po ashtu edhe Bujar Balli, po ashtu edhe grupi Floriano. Flori nuk e njoh shumë. Që këtë mision, ashtu siç i kanë dhënë titull edhe librit, që unë do ta quaj libër monumental, përshkruhet puna heroike e mësuesve që kanë përgatitur kuadro në atë kohë, po kuadro tamam dhe tavan. Mësues që kanë punuar me shpirt, unë e quaj mësues që kanë punuar me shpirt, mësues të talentuar, e në ato kushte, që edhe për një orë mësimore, se tash po shikoj që në shkolla ka mjete mësimore, laboratore, po në atë kohë, ishte e raste që mësuesi rrinte gjithë natë përgatiste një mjet mësimor. Mund të jenë këtu shumë, mësuesit ishin. Pra zoti i Stref, ka qenë edhe shefi i arsimit të mësërisë, ka qenë korrekt, ma më kujtojnë shumë herë ledhet e takimet që ka bërë zoti i Stref, që mbante një dosje të vogël, serios, në këshillon të neve, në fillim në thoshtë çfarë probleme keni, 1, 2, 3, 4, në i dhe tyra, dhe prandaj unë të uroj edhe grupin, se këtu janë një pjesë mësuesve,
Unë pak e shpetova këtu janë shumë kolege dhe kolege të mi, edhe lexova një 2-3 raste, më kujtohet si sot ata mësues. Qoftë edhe mësues që nuk jetojnë dot si Josip Mitrović, Kastriot, Llabi Kokonić, e shumë të tjerë. U uroj që ka edhe mësues të tjerë, një nga ata jam dhe unë, që të na ta pasqyrojnë urime dhe suksese. Të këtyre mësuesve kaq të mirë edhe të palor. Në ratë të dytë, ju falenderoj shumë, ju nismëtarët e këtij libri, misionarët, që është i pari dhe besoj që nuk do jetë i fundit, sepse e mësues kaq të mirë edhe kaq misionar ka plot në rrethin tonë të Pobradecit, të rinj edhe të vjetër, që i meritojnë të jenë në këtë libër në vëllimet në vazhdim. Në qoftë se do ta filloja jetën edhe një herë nga fillimi, unë përsëri këtë profesion do zgjidhja. Ishte një profesion që unë e dashuroja, që e kam bërë me pasion edhe me vetmohim. Edhe një herë ju faleminderit për këtë nder të madh që më keni bërë. Një që keni dhënë kontributin dhe keni ndikuar që kjo dallë ndryshe fare misionarëve të vazhdoj dhe më tuti. Në këtë libër, duke pasqyruar gjithë punën e kolegëve dhe të atyre që nuk janë, është një gjë e veçantë. Dhe për këtë faleminderit. Kam edhe një mendim. Rrethet tonë ka pas një 17 shef arsimin, sa më më tonë. Përveç këtij të fundit e të tjerëve, është mirë që në atë të ardhme duhet pasqyruar dhe ata, se ata kanë qenë edhe udhëheqësit tanë në drejtimin e arsimit. Edhe mësues edhe udhëheqës. Kështu që mirë është që në të ardhmen, kur të bërë një atë tjetërin, se tash me që jam morë dorën, ka mendimin që do të vazhdoj. Se ata drejtuesit që janë aty, kam vlerësuar punën e mësuesve. Bile para kësaj dhe më lape kësaj, ka 2 vjet që është ka këta që janë këtu, u bë historia e arsimit. Që është libër më i madh se sa ky. Ai, këta. Do të thënë është gjë e mirë, është vlerësuar puna e arsimit. Ka drejtuesit, do them vetëm një në kohën e punës time. I thom mistrefit ishte shef arsimi, më thot ishte në Blac. Të shkojmë, thot, do vish të shkosh, se unë ndërrova nga fshati Bratomir në Leshtic. Do vi, thash, do vish Leshtic, se një vit kishe unë. Thash unë, jo, më unë kam djallën, mbaron djalli shkollë me lartë, a djallët ja kam bërvendin, tha. Ostat, tha. Do të thënë ostati, një nga fshatat më të largët. Miro, thashe, jo, unë jam mirë atje se, e ma tha që e kam bërë atje, vlerësim i drejtë. Djali pastaj nuk dhe një që ostat, një natë, një vit dhe një edhe erdi këte, po që ostat e nisi, dhe atje i takonte derisa ishte i ri. Mirë po, ky është një vlerësim nga ana tuaj e të gjithë mësuesve. Nuk është rrallë janë shkruar, edhe në librin atë përkasht për historikun, po këtë është në përgjithësi për të tërë mësuesët. Prandaj ju falenderojmë juve, të mbeti gjithmonë me suksese e të kujtojmë ne që jemi më pleq, të na kujtoni që thanë një laf, e thanë si e thanë, po e thanë suksese. Kurse këtyre këte shëndet e pleqërit të mbarë ata që janë, për pleqëri si unë, të tjerë punë, aqë suksese. Të punoni me vrollë për të ecur përpara për të pasqyruar punën e mësuesve me të vërtetë. Se ka shumë kuadro që kanë qenë në zonat thella, kanë punuar me mishe me shpirt, i kanë dhënë për edukim e brezëtëri,
vëllai që duhet pasqyra punën e tij pak a shumë. Edhe u lumt suksese. Pasqyruar i strefi në vitet shkrimet e tij, mund të them këtë që nuk e vlerësoj si njeri, si individ, si person, por penën e tij që ka arritur të tregoj dimisione të tilla sa mund të thuash një njeri poliedrik që ditë futet në botën e brendshme të njeriu dhe pasqyron shkrimet e tij sikur është vetë personi brenda librit. Dhe me këtë të fundit, që ju keni etikuar misionarët, unë do të thosha që keni bërë një vepër të përsosur, pavarësisht se kemi lexuar brenda, por mbi këta misionarë që ju keni pasqyruar, mund të themi jeni misionar në katror ju që pasqyroni punën e këtyre tjerëve. Dhe ju uroj gjithmonë me penën që ke të vazhdosh, sepse tregon vetveten si poet, si shkrimtar, si njeri me dimensione të mëdha. Urime, gjithë mirë dhe ju pjesëmarrës në këtë takim, ju falenderoj për gatishmërinë që treguat për të prezantuar me para 2 vitesh Florian, nuk më kujtohet mirë, i kam dhënë në këtë sallë një detyrë Florianit për të krijuar një libër mbi arsimin shqiptar, sepse ajo që na mungon ne është kujtesa. Pra i harrojmë gjërat shumë shpejt. Kështu që çdo gjë do të mbahet mend nëpërmjet këtyre librave. Dhe Floriani ndërtoi një libër për arsimin në Pogradec, duke filluar që nga vitet 1800 për të arritur deri në kohën tonë, por jo në vendet veçanta. Kam kërkuar nga drejtorët e shkollave që të krijojnë muzeun e tyre të shkollës, që ka lidhje me arsimin, por jo të gjithë e kanë bërë. Ndaj kjo nis me profesorin Strefi dhe profesor Florianit, është një gjë shumë e bukur për të ngulitur tek njerëzit, tek të gjithë pasardhësit, ato që kanë kontribuar në arsim. Unë mua mbet qefi që shikoj këtu mësueset e mia, mësuese Vaskën, mësuese Tashën, po gjithashtu dhe pasardhës të profesor Amiu, Denatën dhe Gekpriftin për prindrit që kanë kontribuar në arsim, dhe janë shumë profesorë që kanë dalë, sepse çdo vit, pak në to kohë jo, po kanë dalë çdo vit nga 50 deri në 100 mësues në pension. Ki parasysh se sa voluminoze do të jetë puna e mëpasme. Për sa i përket çështjes që ngritet për ata drejtorët e arsimit apo shefat e arsimit, sigurisht jam dakord që deri në 90-ën të krijohet edhe ky libër për ta, sepse jo të gjithë ne pas 90-s kemi punuar mirë, apo jo, jemi me ato drejtije tona, kështu që nuk jam dakord. Ata tjerë le të na gjykojnë si ka punuar njëri dhe si ka punuar tjetri. Faleminderit dhe sukses. Yes,